Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Shenja. Jemi dhe me një edicion të radhës të emisionit Studio E Hapur. Gjatë edicioneve të deritanishme, kemi biseduar me politikan, lider partijak, analist, ekspert, zyrtar shtetëror, përfaqësues të sektorit civil, gjithmonë rreth temës boshte, e cila është integrimi i Maqedonisë, referendumi i 30 shtatorit, marrëveshja me Greqinë dhe pasojat apo përfitimet që do të ketë ky proces gjatë periudhës në vazhdim, si ndaj shtetit, ashtu dhe ndaj qytetarëve. Mbetemi në temën e njëjtë, por kësaj radhe me një mysafir tjetër. Duke vlerësuar rëndësinë e procesit integrues, konkretisht anëtarësimit të Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe në NATO, vlerësuam se përgjigje më të drejtpërdrejta dhe po aq të rëndësishme do të mund të japin dhe diplomatët ndërkombëtar, ata që janë më të thirrur për të përfaqësuar konkretisht Bashkimin Evropian në vend. Andaj për sonte vendosëm të bisedojmë me ambasadorin e Bashkimit Evropian apo delegacionit të BE-s në Shkup, zotit Samuel Zhbogar. Për shkak të agjendës së tij dhe aktiviteteve që ka delegacioni i BE-s, nuk ka patur mundësi që të jetë i ftuar në studion ton, por ne ishim mysafir në pritjen e tij në Kumanov, me njëherë pas një takimi me qytetarët të cilin e realizoi ai vet bashkë me shoqëruesit e tij apo kolegët nga delegacioni i BE-s në Shkup. Me ambasadorin Zhbogar biseduam për temat të cilat janë të rëndësishme apo pyetjet të cilat më së shpeshti po qarkullojnë në opinion në kuluaret politike si dhe në mesin e vet qytetarëve. Ka po shkon Maqedonia, cili do të jetë vendimi që do të marrin qytetarët dhe cilat do të jenë përfitimet apo pasojat nga mosmarrja e një vendimi të drejtë eventualisht. Kemi biseduar dhe për përfitimet ekonomike që pret vendi nga anëtarësimi në BE dhe fillimisht nga procesi i negociatave me Bashkimin Evropian, si dhe nga përgjegjësitë dhe detyrat të cilat duhet t'i marrim ne si shtet, si qytetar dhe si bartës të institucioneve publike. Atëherë ftoj që pa humbur kohë në vazhdim të ndjekim bisedën që realizuam në qytetin e Kumanovës me ambasadorin e Bashkimit Evropian në Shkup, zotin Samuel Zhbogar. Ta ndjekim. Mr. Ambassador, as first, thank you very much for your time and accepting our invitation. Thank you very much. Very happy to talk to you tonight. Atëherë, të fillojmë me pyetjen e parë. Ju sonte ishit këtu në Kumanov në një tribun ku temë qendrore ishte pozita apo roli i femrës në tregun e punës. Me siguri ka pasur interesim nga qytetarët, nga të pranishmit, edhe për temën aktuale, procesin e integrimit të Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Tonight we came to Kumanovo within our project that we call Dialogue with Citizens, where we go across the country and we talk about the European Union. We talk about expectations of people from the European Union and expectation of people about their own future. And in each city we choose a different topic so that we cover all of the important priorities of the European Union, all the important values of the European Union. And today, yes, we discussed women in labor market, how we can support better equal rights, equal participation of women in employment, in labor market. But of course, at the same time, we discuss all other issues, and the theme that unites everything, the silver lining of all discussions, is always European integration of the country and how the things could be better when you join European Union. And that's why we are going around under the slogan, under the title, Imagine the Future Together. Imagine how much the future could be better together, how much more we can do better together. Somehow to encourage people to get excited about European future, about the road that we are entering together soon.
Atëherë ju jeni dëshmitarë dhe një atmosfere që është krijuar para referendumit, jemi në një fushat. Cili është vlerësimi juaj personal për gjithë atmosferën e krijuar deri më tani? It's very important decision that the people will be making at the end of the week. And I understand that it's not an easy decision for people to make. It's a difficult decision. It's very emotional decision. At the same time, it is decision about the future of the country. We've seen for the past 10 years where the country ended without the clear European perspective. And now these doors are opened, as Mogherini said here in Skopje, and we all hope that citizens will choose decision for the future of the children, for the future of a better country, of integration in the EU and NATO. But of course it's a decision for people to make, and at the end we will respect that decision. Një pyetje që shpesh parashtrohet, por duam dhe një përgjigje nga ju ta dëgjojmë. Pse është i rëndësishëm integrimi i Maqedonisë fillimisht për shtetin? You know, when we talk about European Union, there is one word that describes the European Union and what it's all about. It's together. It's being united, being together. Because together we are stronger economically. Together we can provide better future, better prosperity for our people. Together we can provide better safety for our people. And together we can deal better with the challenges that we are confronting every day. And I think that goes even more for the countries who are outside of the big family of the European Union. I used a comparison at the launch of our dialogues when I said we are living in the world these days where it's quite a challenging world. It's like a very rocky sea, if you want, a sea with very high waves. And in such waves, it's in such a rocky sea, it's much better if you are on a big boat, if you're on a cruiser, than being all alone in a small boat. It's much more difficult to survive. And I think this is, when you ask me why for me it's important, I think that's why for me it's important, because it is, you will be so much stronger and the future of people will be so much better if within the family where you belong and with whom you share the same values. Përse ditëve të fundit po shohim vizita të zyrtarëve evropian dhe botëror, kryetar shtetesh, kryeministra, ambasador të ndryshëm në prag të këtij referendumi. Përse Maqedonia është aq e rëndësishme për Bashkimin Evropian dhe për perandimin? It's been for 10 years that the country was going in the wrong direction. So now, after a very long period, we see that the country is going in the right direction. The country has started the reforms, is doing the right steps. It's in the right direction. It's on the right tracks, and we want to keep it that way. The country took a very difficult decision. Well, the government took a very difficult decision, and the parliament took a difficult decision. Now it's for the people to decide. And we know it's a difficult decision, but it is a decision that really unlocks the doors for the future. And that's why I think so many leaders from Europe are coming to express our support for difficult decisions that people will have to make in the next few days. I think this is the message, that we are with the citizens. Our leaders are deeply interested in this issue, are following very closely this issue, and they want to, with the visit, they want to demonstrate that we are interested for this country to move forward. We are interested for these people to live better lives, and for this country to leave all these political crises behind.
I think these are, if leaders like Merkel are coming, Mogherini and Commissioner Hahn, if leaders like Macron and others, President of Slovenia and Croatia are posted videos, and all the other ministers, this show that there is an interest, sincere interest for the good of this country. And we all believe that moving forward is good for this country, and that's why I think they all came and tried to show love, as I said, to show that there is Europe there who loves the country, who loves citizens, and really want them to move forward. E përmendet presidentin Macron dhe thirrjen e tij, kujtojmë që është presidenti një vendi që kundërshtonte zgjerimin e Bashkimit Evropian. Ka dhe vende të tjera që janë kundër zgjerimit në Ballkanin Perëndimor. Ka ndryshuar kjo qasje apo ka ende rrezik që ndonjë vend pas ndryshimeve kushtetuese përsëri të pengojë integrimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian? There is no member state that is opposing enlargement process. During the Bulgarian presidency, European Union issued a strategy for the Western Balkans where it reconfirmed the interest to get Western Balkans inside the EU. There was a summit in Sofia which also reaffirmed again commitment to the Western Balkans countries that their future is in the European Union. The differences between member states is just in assessment whether the country has done enough of reforms to actually move forward. And this is, I think, the key, what the member states will be deciding next year, provided that you move forward with the implementation of the Prespa agreement. The countries will be looking at what kind of reforms you have been implemented and what can you demonstrate. How can you demonstrate your commitment to reforms? So this will be assessed by the member states, and provided that you continue with the pace that you've been doing so far in implementing reforms, is in rule of law and judiciary, in security service, in public administration and other areas, then I'm sure everybody will come on board. Primarily, I think your citizens will be the first indicator of the success in June. If your citizens for themselves will see that there is a change in the way the country is governed, then I'm sure that the foreign ministers of member states will recognize this change as well. I përmendet reformat, ato e dim që do të fillojnë menjëherë pas ndryshimeve kushtetuese. Cilat sfera do të preken të parat nga këto reforma? We in our reports in the past, in 2016, we mentioned captured state, and we mentioned especially backsliding in judiciary. Not only for your country, for all countries of Western Balkans, the rule of law and judiciary is the key. And this is what I think member states will be looking the most, and that's where I think you have to demonstrate change in behavior. So the rule of law is the first and will be the last one. This is the most important issue that will be judged throughout the negotiations. So there is no coincidence that on Thursday, when you will start the screening process in Brussels, the rule of law chapters 23 and 24 will be the first one that will be presented to your delegation. Sa ka gjasa që procesi I negocimit për antarësimin e Bashkimit Evropian të filloj vitin e ardhshëm, si do të rrjedh ky proces I negociatave dhe sa do të zgjasin deri në ditën kur Maqedonia do të bëhet anëtare e plotë e BE-s? I think what are the chances? I think the chances are very big if you fulfill two conditions. One is that you implement the agreement with Greece, and the second one is that you do the reforms, that you demonstrate changes in the society, in the governing. If these two conditions are met or can be demonstrated as successful, then I think we have a good chance in June to open negotiations. How long it will go? We believe that the country is quite ready for negotiations. In all these years, a lot of things, a lot of adjustment of legislation was done. So actually, the negotiations can go fast.
it's completely dependent on you, on your capability to demonstrate reforms, to move fast on the reforms. It's really completely on the country that negotiates. You know that in the strategy we were talking about 2025 as the date when the European will probably be ready to accept new members, not before. This is also conditioned with the changes that need to be done within the European Union, but this is the date that is mentioned in the strategy. So I think you should be ambitious, the government, but primarily the citizens should be ambitious, and you should target, you should aim for that date. Një temë tjetër që mjaft ju ka interesuar qytetarëve dhe është përfolur është lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Ka dyshime që ka tentativa politikanë të përfshirë në krim, në korrupsion, të amnestohen. Sa ka gjasa që në një Maqedoni anëtare të BE-s ose negociatore për antarësim të amnestohet dikush duke u fshehur pas arsyetimit të integrimeve në emër të paqes, të shpëtojnë ndonjë politikan I korruptuar ose të amnestohet edhe legalisht. I said already before that for us the rule of law is the biggest priority, and the functioning rule of law, functioning judiciary, which is equal to all, which doesn't discriminate and also doesn't make preferences to certain group of people, is a priority, is a key. So that means also accountability for all the wrongdoings, no matter what position of the person. And I think that through negotiations, the country, the judiciary will need to demonstrate the independence and demonstrate that they are equal to all and that there is accountability for the wrongdoings. But of course the processes need to be fair, and nobody is guilty before being not accused, judged in the court. But amnesty is not something that European Union will ask. It's decision within the country. For us it's important the judiciary will function and demonstrate that it functions as an independent institution, equal to all. Yeah, I think that's I think the most important thing, that you will be judged even before you start negotiations. Zërë, një problem tjetër me të cilin ballafaqohet Maqedonia është një fluks I madh I qytetarëve që braktisin vendin për shkaqe ekonomike. Besoni që me fillimin e bisedimeve, procesin e reformave, do të ndjehet ndonjë përmirësim I gjendjes ekonomike dhe ky fluks do të reduktohet dhe do të ndalohet ky fenomeni I migrimit të qytetarëve të Maqedonisë në BE? Yes, I'm convinced that the economic situation will improve. Look at the ratings that are done for your country by the rating agencies, and they all observe negotiations with the European Union, possibility of opening of negotiations for the European Union, and they have a positive outlook for the future. The finance minister told me that when he goes around talking to the foreign banks, international banks and financial institutions, the first question they ask is when are you going to open negotiations with the European Union? Why? Because this is an indication that the country is goes in the right direction, that is negotiating a European Union membership, that it's going to become the future member of the European Union, which is quite an important status in international financial institutions, and this then gets sends the signal to the investors and to economic operators, and they become much more active in the country, because this is the future member and they would want to be here before you actually become member. And I think this will generate economic development, and hopefully this should then also stop the migration, so that people, with the changes in economy but also the changes in the way the country is functioning, the young people will see their future inside the country rather than looking for it abroad in the European Union. Maqedonia është shfrytëzuese e fondeve të ndryshme nga Bashkimi Evropian.
për vite me radh. A pritet që me hapjen e negociatave këto fonde të shtohen dhe të përfitohen më shumë mjete, veçanërisht në procesin e reformave? First, we give a lot of funds already now. We give 90 million a year, which is a nice amount of funds. And even those are not spent completely. I think the expenditure is improving. I think last year we improved significantly the expenditure of funds, but there is still room to improve. Second, for next year already, when we hope to open negotiations, we are also planning to put 20 million in the budget of the government, of the country, for education and for the social affairs. We are talking to the two ministers, and this is a new thing, a new 20 million that will go directly into the budget. So yes, in the future I see that as you enter European Union, that you'll also get more support for the reforms that you'll need to do. However, the big change happens only when you enter European Union. At that time, then really it's a completely different story. And as we heard from Croatian ambassador tonight, Croatia got in the past 5 years 11 billion euros to help it catch up with the rest of the European Union states. Atëherë të analizojmë skenarin e kundërt. Çka nëse dështon referendumi dhe votimi I marrëveshjes me Greqinë në kuvent, a do të ketë Maqedonia ndonjë alternativë apo rrugë tjetër për anëtarësim në Bashkimin Evropian pa zgjidhur problemin me Greqinë? Well, the past 9 years demonstrated that this is not possible, and I don't think this is possible in the future either. I think good neighborly relations is an important principle of the European Union, and solving the name issue falls within that good neighborly relations. So this is, I could say, one of the conditions for opening negotiations this next year. I don't see how you can go around solving that name issue. Nëse ndodh ky skenar dhe dështon kjo tentativë, do të ketë Maqedonia një mundësi të dytë për një marrëveshje të re së shpejti dhe për një hapje të negociatave nëse dështon ky moment? Well, first, look, 80% of your trade goes to the European Union member states. Approximately the same amount, 80% of investments to the country comes from our member states. 80% of assistance that you're getting is coming from the European Union and its member states. I think there is no alternative to country joining European Union, and that's why 83%, according to the latest polls that we did, 83% of people are supporting membership of the European Union, because it's so obvious, it's so natural, and it's the only way for the country to go forward. I don't see other way than moving forward. On that way, yes, you have to solve the name issue. After 10, or if you want 27 years, there is finally an agreement on the table. Of course, there is dissatisfaction with the elements of the agreement here, but also in Greece. But at the end of the day, it looks like a good compromise that protects the identity and the language on this side, and protects some historic heritage which is important for the Greek side, and make this geographical difference from the historic region. So I think it's every good agreement needs to satisfy two sides if you want to have an agreement. In the past year, there was no way to move forward without the agreement with Greece. So now you have an agreement with Greece. I don't see how you can get another one if this fails, but I don't want to speculate. I believe that
people will see that this agreement really is opening, is changing the mood in the country, and it's changing it already. We see with the visits and the attention that the country is getting, that is really opening the door for a new future, for a different present, for a different way that the country will be functioning in the future, for more perspective for young people. Let's see what people decide on Sunday. Megjithatë, një pyetje për të cilën veçanërisht ju diplomatët shpesh refuzoni të përgjigjeni, por si frikë ekziston tek qytetarët, çfarë nëse nuk shfrytëzohet ky moment? Ka Maqedonia rrezik nga skenaret të zeza, izolimi, rrezikimi i sigurisë dhe skenaret të ngjashme? I don't think anybody knows at the moment, but I think people deciding at the referendum should think about it. I think everybody should think what is on the table, decide about what is about the table, which is the agreement and the future in the EU and NATO. I didn't speak about NATO because I'm not representing those countries, but I think it's a very important part of the package. So this is on the table. People should think whether they should accept that. But they should also, if they're rejecting this, which many are, as we know, they should reflect what's the alternative, and how if there is a good alternative, or if there is at all an alternative to what is now on the table. And then, of course, later on, politicians will have to see how to move the way, how to move the country forward, and everybody will have to take his own or her own responsibility for the situation that will come afterwards. Dhe për fund një pyetje, ju personalisht besoni që një ditë Maqedonia mund të bëhet si Slovenia? Yeah, absolutely. I don't think any reason why not. I mean, you have all the elements. You have beautiful mountains where I go very often. We have beautiful lakes. You have great produce. You have great wine. You have people who is eager to move forward. I think we just need to polish a little bit the country, and I think you'll be shining. Faleminderit shumë për këtë kohë që ndat për shikuesit e televizionit Qenja. Thank you very much. Thank you for having me. It was a pleasure. Ndoqëm bashk intervistën me ambasadorin e delegacionit të Bashkimit Evropian në Shkup, zotin Samuel Zhbogar, njëri nga figurat kyçe i cili ndodhet në Maqedoni pikërisht në momentet të cilat janë vlerësuar historike për vendin, por edhe për rajonin, duke patur parasysh rrugtimin që ka filluar Maqedonia drejt strukturave euroatlantike, por që të gjitha këto mbaren nga referendumi i 30 shtatorit dhe më pas nga ndryshimet kushtetuese. Por porositë e ambasadorit Zhbogar nuk ishin të vetmet në këtë periudhë. Në këtë pjesë të dytë të emisionit Studio E Hapur, do të rikujtojmë për të gjithë ata që ndoshta kanë lëshuar këto momente, deklaratat, thirrjet dhe porositë që kanë përcjellur zyrtarët më të lartë të Brukselit zyrtar, vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, si dhe Departamentit Shtetëror Amerikan. Në porositë e tyre, kancelarja Merkel, sekretari general i NATO-s, kancelari austriak, zyrtar të Italisë dhe vendeve të tjera anëtare të BE-s, si dhe ndihmës së vendës sekretari Amerikan i Shtetit për siguri, kanë pasur një përmbajtje porosie. Fati i Maqedonisë është në duart e qytetarëve. Vota në referendum është e drejtë e qytetarëve dhe gjithçka varet nga qytetarët e Maqedonisë dhe nga përfaqësuesit e tyre politik. Ftesat kanë qenë gjithmonë në drejtim të mbështetjes së referendumit, ose të paktën të shfrytëzimit të drejtës të votës. Shumica e diplomatëve nuk kanë dashur të hyjnë në atë se si të votojnë qytetarët, por kanë qenë të mendimit se bojkoti nuk është rruga e drejtë për të vepruar qytetarët në 30 shtator, ditën kur duhet të prononcohen për pyetjen nëse janë për antarësim të vendit në BE dhe NATO, duke pranuar marrëveshjen me Greqinë, por nuk kanë munguar dhe thirrjet konkrete për të votuar për në referendum. I gjithë ky korr diplomatik dhe gjitha këto mesazhe të cilat janë përcjellur
kanë ardhur si rrallë herë më parë brenda një periudhe relativisht të shkurtër, por në një numër të madh diplomatësh dhe krerësh shtetëror, të cilët shumica prej tyre dhe për herë të parë kanë vizituar Maqedoninë. Do t'i ndjekim pas pak mesazhet e tyre, por fillimisht shkojmë me një shkëputje të shkurtër publicitare për t'u kthyer më pas drejt për drejt me porositë e zyrtarëve më të lartë evropian dhe amerikan. T'i ndjekim. Referendum on September 30th. Referendumi do t'i jap mundësi opinionit në Maqedoni që të shpreh qëndrimin e tij për marrëveshjen. Shpresoj se njerëzit do të dalin dhe do të votojnë. Do të shprehin qëndrimin e tyre dhe do të bëjnë atë në atmosferë të lirë, pa dezinformata dhe dekurajim. Ky është moment historik për Maqedoninë. Marrëveshja e Prespës, pasi të ratifikohet dhe të zbatohet, hap dyer drejt ardhmërisë evropiane për Maqedoninë dhe qytetarët e saj. On the progress you have made taking... Kam pasur takime të mira edhe me presidentin edhe me kryetarin e opozitës. Mesazhi im që përcolla në ato takime është se kjo është një mundësi historike për këtë vend. Bëhet fjalë për mundësi të papërsëritshme, për të bërë anëtare e plotë e Bashkësisë Ndërkombëtare, NATO-s dhe BE-s. Por që të arrini këtë, duhet të pajtoheni me marrëveshjen për emrin. Nuk ka mënyrë tjetër për anëtarësim në NATO. E kuptoj se ka në vend të tillë që mendojnë se mund të jenë kundër referendumit, por për anëtarësimin në NATO. Megjithatë, nuk ekziston një alternativë e tillë. За Македонија, решението на спорот со името представува голема... Për Maqedoninë, zgjidhja e çështjes së emrit paraqet mundësi të mëdha për dinamikën e Maqedonisë dhe gjithë rajonit. Fillimisht dua të përshëndes kompromisin e arritur për këtë çështje. Do të doja t'ju bëj thirrje qytetarëve të Maqedonisë të marrin pjesë në këtë referendum dhe para së gjithash të deklarohen pro zgjidhjes së kontekstit të emrit dhe pro perspektivës evropiane. Natyrisht, ai është vendim i çdo individi dhe gjithsesi unë nuk mund të sjell vendim për dikë tjetër, por si mik i Maqedonisë dhe si vend antar aktiv i Bashkimit Evropian, ne do të vlerësonim se do të ishte shumë pozitive nëse ka pjesëmarrje shumë të madhe dhe rezultat pozitiv në intensiver und freundschaftlicher und auch erfolgreicher. Nga aspekti gjerman, nga aspekti evropian, kemi interes të madh për rajon stabil. Nëse e shihni hartën, atëherë shihni vendet e Ballkanit Perëndimor dhe është kyç për stabilitetin e gjithë BE-s. Të gjithë Ballkanit Perëndimor ja dhan perspektivën për hyrje në BE-n, jo se ne u dëshirojmë diçka të mirë këtyre vendeve, por se ajo është në interesin ton personal. Unë vetë besoj se integriteti territorial është pikë e rëndësishme fillestare që rajoni të mbes ashtu siç është, edhe të ketë bashkëpunim më të afërt në Suaza kur të gjitha këto vende do të jenë pjesë e BE-s. Që në emër të shtetit shqiptar të bashkohem gjithë zërave, gjithë miqve të vendit tuaj, duke i bërë një apel dhe sidomos shqiptarëve që jetojnë këtu për të mbështetur marrëveshjen historike të Prespës, sepse kjo marrëveshje pavarësisht se shpesh konsiderohet si një marrëveshje për zgjidhjen e çështjes emrit ndërmjet dy vendeve, në fakt ka një rëndësi të madhe për stabilitetin demokratik në rajonin ton dhe për perspektivën ton për bashkët euroatlantike. Prandaj dëshirojmë më të mirën për vendin ton fqim, për Maqedoninë, me datën 30 shtator. To your citizens, all of them, today is this. Mesazhi im për të gjithë qytetarët sot është: kujtoni se më 30 shtator, kur të shkoni të votoni për referendum, ju i mbani çelësat për ardhmërinë e vendit tuaj. Është në duart tuaja dhe vetëm në duart tuaja dhe askush tjetër nuk mund ta bëjë atë në vendin tuaj. Dhe ju nuk mund të lejoni që të mbeteni të heshtur dhe të lëshoni mundësinë për të shprehur vullnetin tuaj se çfarë lloj të ardhmërisë dëshironi për vendin tuaj. Këto nuk janë zgjedhje dhe kjo nuk ka të bëjë me politikë. Ju duhet të jeni të sigurt dhe të bindur se kur të zgjoheni më një
tetor, ju mund të jeni krenar për zgjedhjen që keni bërë për vendin tuaj, për veten dhe për fëmijët tuaj. Marrëveshja e Prespës do të mundësoj zbatimin e reformave kyçe të procesit të qasjes suaj drejt NATO-s dhe ju mundëson juve, miq tan të Maqedonisë, të vendosni për ardhmërinë tuaj. Vendi juaj sapo shënoi për vjetorin e pavarësisë, kur më shumë se 95% e qytetarëve tuaj votuan që të jetojnë në liri, siç thot himni juaj. Tani duhet të shfrytëzohet mundësia demokratike që të ecni drejt një ardhmërie të re. Po e citoj kancelaren Merkel, me votimin në referendum për qasje drejt BE-s, kjo është vota më rëndësishme e historisë së nacionalitetit tuaj. È un momento che guarda al futuro, con lo storico accordo. Kjo është një moment historik që sheh ka e ardhmja, bazohet mbi marrëveshjen e Prespës të nënshkruar mes Maqedonisë dhe Greqisë dhe në këtë moment do të duhet të zgjidhet çështja e fundit, çështja e polemikës reciproke. Momentalisht ndodhet një parafazë së referendumit kyç me të cilin do të vendoset çështja e rëndësishme për Maqedoninë. Ajo është ardhmëria në Aleancën Euroatlantike, në të cilën populli i Maqedonisë shikon me qëndrim pozitiv. Il y a 25 ans. 25 ans que Në këtë kontekst, në vitet e fundit janë bërë shumë gjëra, por më 17 qershor të vitit 2018 u ndërmor një hap i madh dhe i rëndësishëm. Ky hap u arrit me guximin e liderëve tuaj midis vendit tuaj dhe Greqisë, i cili dha fund një mosmarrëveshje 27 vjeçare. Marrëveshja ashtu quajtur dhe e njohur me emrin Marrëveshja e Prespës e 17 qershorit të vitit 2018 mundëson përparim dhe përgatitje për të ardhmen. Je sais qu'aucun accord n'est jamais. E di se asnjë marrëveshje nuk është e përkryer. E di se për disa kjo nuk është mjaftueshmërisht afatgjate, e për disa të tjerë që do ta kishin negociuar ndryshe. I dëgjoj të gjitha kritikat që janë bërë. Deri para disa muajsh, askush nuk shpresonte në arritjen e kësaj marrëveshjeje. Kam mbase 27 vite që pritej kjo marrëveshje. Kjo marrëveshje u bë e mundur për shkak të guximit të udhëheqësve tuaj dhe udhëheqësve grek. Andaj, unë mbështes atë, plotësisht, fuqishëm. Mendoj se ajo ka një vend qendror në planet për të ardhmen e vendit. Ajo është gjithashtu edhe thelbi i ambicieve të rinisë suaj dhe asaj çfarë mund të bëjmë së bashku në vitet në vijim. Arritëm kështu në fund të edicionit të sotëm të emisionit Studio e Hapur këtu në televizionin Shenja. Do të ketë një edicion të radhës para përfundimit të fushatës dhe mbajtjes së referendumit të 30 shtatorit. Dhe pikërisht për shkak se fushata para referendumit zgjat 48 orë para ditës së votimit, jemi të detyruar që edicionin e paralemëruar për ditën e premte ta transmetojmë ditën e njëjtë, një ditë para heshtjes parazgjedhore para referendumit të 30 shtatorit. Për të gjithë shikuesit, ftojmë të ndjekin edicionin e fundit ku i ftuar do të jetë personi kryesor i cili është në krye të institucionit që organizon referendumin, është personi kryesor i cili është në krye dhe të fushatës e cila organizohet nga shumica parlamentare apo qeveria për mbështetje të këtij referendumi, kryetari i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, zoti Talat Xhaferi. Ai do të jetë i ftuar në edicionin e fundit për këtë periudhë para referendumit të 30 shtatorit dhe do të përcjell porositë e tij të fundit, do të jap përgjigjet në dilemat të cilat kanë mbetur në këto ditë të pazgjidhura dhe do të jep përgjigjet më të drejtë për drejta për atë që e pret vendin, veçanërisht Kuvendin dhe institucionet e tjera shtetërore, si detyra pas përfundimit të referendumit dhe pas ndryshimeve kushtetuese. Ju ftoj të na ndjekni bashk nesër në ora 20:40 me të ftuarin ton, kryetarin e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, zoti Talat Xhaferi. Miru takofshim.